Vasil Lucit, një prej ikonave të sulmit të flamurtarit të madh të viteve 80-90, i është kushtuar një libër monografi nga shkrimtari i mirënjohur Ergys Alushi. Një libër ky që përcjell gjithçka rreth jetës dhe padyshim asaj çfarë ish sulmuesi ka dhënë për futbollin vloniat në kohët e arta të flamurtarit, kur arriti të bëjë historinë e futbollit shqiptar në kupat e Europës. Në promovimin e këtij libri ishin të pranishëm figura të rëndësishme të botës së futbollit, ku bënte pjesë edhe presidenti i FSHF-s Armand Duka. Për këtë të fundit, kjo monografi sjell në kujtesë talentin e Vasil Lucit, por edhe sharmin e ekipit të flamurtarit në atë kohë. Do të thoja që libri dhe aktiviteti që bëhet sot janë shumë të rëndësishëm për t'i treguar gjithë fëmijëve tanë se sa mirë është luash futboll, dhe kjo jeta e futbollit nuk mbaron vetëm pasi mbaron goditja topit, por ai kontribut që t'jep në futboll të shoqëron gjatë gjithë jetës tënde. Së fundmi, në promovimin e librit kushtuar vetë atij, Luci falenderoi bashkëudhëtarët e tij në karrierën futbollistike që ishin të pranishëm edhe në këtë ditë signifikative për ish lojtarin e madh të vlonjatëve.